Partia Demokratike ndryshon qëndrim duke u pozicionuar kundër aplikimit, votimit dhe numërimit elektronik në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sekretari për çështjet elektorale në PD, Ivi Kaso, i ka dërguar një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku sqaron se partia më e madhe opozitës nuk dëshiron aplikimin e votimit elektronik në asnjë qark në betejën e ardhshme elektorale. Shkak për këtë qëndrim të ri të Partisë Demokratike është aplikimi i votimit elektronik në zgjedhjet e kaluara në Elbasan dhe Kamës, ku sipas opozitës pati probleme, të cilave ende sot nuk u është dhënë zgjidhje. Në kushtet kur ende nuk është bërë një transparencë e plotë lidhur me problematikat të cilat kanë karakterizuar këtë proces në dy zgjedhjet pararendse, si dhe në presionin e një kohe të pamjaftueshme për një implementim efikas të kësaj teknologjie, shprehim mosdagorcin ton lidhur me propozimin tuaj për implementimin e votimit elektronik në zgjedhjet për kuvendin të vitit 2025. Por ndryshe nga Partia Demokratike, partitë e vogla të opozitës kërkojnë që votimi elektronik të aplikohet jo vetëm në Elbasan dhe Durrës, siç propozoi KQZ, por edhe në Tiranë. Votimi me mënyrën e vjetër do të thotë që të hyjnë punë ushtria e komisionerëve. Një, të cilët rikatojnë shtetin shqiptar se duan punë, duan të hymë punë prapë abuzimi i vjetër ke votat, dhe të hymë në punë në sistem një padrejtësie madhe, sepse votat e LSK-s, po e zemë, ose partive tjera, quajni të vogla, quajni alternative, quajni të reja, nuk kanë drejt ligjore me pas komisioner, jo se s'kanë kapacitet për të prodhu komisioner. Socialistët në opozitë kanë këmbgulur tek aplikimi i teknologjisë në zgjedhje, po ashtu Partia Demokratike kur urzua nga pushteti në vitin 2013, kërkoi aplikimin e teknologjisë, duke parë tek votimi dhe numërimi elektronik një prej rrugëve për të luftuar manipulimet. Në vitin 2017, kërkesa për aplikimin e votimit dhe numërimit elektronik ishte ajo që motivoi ngritjen e çadrës para kryeministrisë. Në vitin 2020, Partia Demokratike e Partia Socialista nënshkruan një marrëveshje me ndërmjetësimin ambasadorëve kryesorë në vend, ku angazhuan për votim dhe numërim elektronik. Por pas humbjes së thellë në bashkinë e Kamzës dhe humbjes në Elbasan, Partia Demokratike artikuloi akuzat forta për manipulime, duke hequr dorë nga votimi dhe numërimi elektronik.